Ndoshta tani jemi në fazën ku gjërat po fillojnë të dalin në sipërfaqe. Edhe apeli nënës ju e dëgjuat, i adresohet direkt qeverisë shqiptare. Ju lutem tha, njëri po të arrestohet, me njerë e vërteta do të dalë në pa, në sipërfaqe, dhe kështu do të zbulohet se kush janë persona që i morën jetën Gjojit në lule të rinis. Ne pati tërë kemi ndjekur të gjithë dokumentarin, të gjithë jemi të rënditur nga faktet e reja që janë zbuluar në këtë dokumentar. Me mua në studio vazhdon të jetë kolegu Çelmeta, ndërkohë edhe zoti Softa përmes Skype-it e ka ndjekur këtë dokumentar, ka ndjekur edhe ai edhe apelin e nënës, tani do ta analizojmë në studio. Igli, në çfarë faze jemi realisht? Jemi në fazën që ndoshta nesër, pas nesër, në ditët në vazhdim, pra mund të kemi të arrestuar vërtet për këtë ngjarje? Ola, edhe pse kanë kaluar 8 muaj nga ngjarja rënde 13 gushtit, ku Gjoj u dhunuar barbarisht në banesën e saj, pasi grupi hetimor ka prova që ngjarja ka ndodhur në dhomën e vajzës 22 vjeçare kenjane dhe dyshohet që pjesëmarrës në këtë veprim, në këtë akt barbar të dhunimit të vajzës 22 vjeçare kenjane kanë qenë më shumë se një person. Më shumë se një person. Gabimet që un kam nga grupi hetimor, dyshohet që në dhomën e Gjojit kanë qenë rreth 3 persona, të cilët kanë abuzuar dhe kanë dhunuar 22 vjeçaren kenjane Gjoj Ajoko. Pra, ngjarja ka 8 muaj që ka ndodhur, provat kanë qenë aty, pamjet filmike të ambasadës e cila ndodhet shumë pranë rezidencës ku jetonte meqëra vajza kenjane, janë sekuestruar që para 8 muajsh dhe në pamjet filmike ka prova të rëndësishme ku duken lëvizjet e automjeteve të cilët kanë lëvizur nga ora 3:30 e mëngjesit deri në orën 6:30, pasi ngjarja ka ndodhur në këtë orar. Dhe më pas në dhomën e Gjoj ka ardhur shoqja e saj ngushtë, Emily Mutua, edhe vajza tjetër është me origjinë nga Kenya, e cila bashkëjetonte me Gjojin, dhe Emily ka një është personazh kyç në këtë histori, pasi ka mbërritur në dhomën ku jetonte me shoqen e saj të ngushtë Gjojin, nuk e ka raportuar më njëherë ngjarjen në polici, siç e vërteton edhe dëshmia e nënës, por edhe burimet nga grupi hetimor. Emily pas ngjarjes ka telefonuar menaxherin e kazinos dhe më pas Emily ka telefonuar shoqen tjetër të ngushtë të Gjojit, e cila ka të njëjtin emër, Gjoj Brenda, e cila nuk jeton me Gjojin, por ishin shoqe të ngushta dhe Gjoj Brenda kishte të njëjtin pasuar telefoni, njësoj si Gjoj. Gjoj dispononte dy telefona, njërin e përdorte më shpesh kurse tjetrin e kishte për punën që ajo bënte në kazino. Dhe Emily ka kërkuar pasuordat e telefonave të Gjojit, shoqes tjetër Gjoj Brenda, dhe i ka thënë që është në praninë të policisë dhe i duheshin pasuordët pasi ja kërkonte policia. Por faktet tregojnë të kundërtën, pasi Emily së bashku me shoferin e kazinos kanë bërë kallëzim në polici rreth orës 1 të natës së datës 14, duke u ardhur data 15 gusht, pasi të nesër më është bërë kallëzimi, tregon që Emily ka marr pasuordët e telefonave të Gjojit, e ka deklaruar më parë në intervistë nëna e Gjojit. Emily ka penguar zbulimin e zbarjes të vërtetës. Emily është në Shqipëri aktualisht. Emily është në Shqipëri dhe është rritur nga prokuroria. Është shoqëruar disa herë dhe është rritur nga prokuroria, ka dhënë dëshmitë e saj, sipas informacioneve që u kanë dhënë nga grupi hetimor. Dëshmitë e Emilit kanë qenë të njëjta, nuk ka pasur dëshmi kontradiktore, ka qëndruar të njëjtit version që ka dhënë edhe më parë përpara grupit të hetimor. Si ligji, a duhet ajo të akuzohet për prishjet të provave, sepse ajo patjetër vetëm marr pasuordet, ka hyrë në telefonat e Gjojit dhe diçka ka patjetër, madje Emily duhet ishte ndaluar për këtë ngjarje dhe policia mund ta vërtetojë shumë thjesht duke hapur tabulatet telefonike të Emily dhe komunikimet e saj me shoqen tjetër të Gjojit, Gjoj Brenda, dhe mund të vërtetohet që Emily i ka kërkuar pasuordet e telefonave të vajzës 22 vjeçare kenjane para se të shkonte dhe të bënte kallëzim në polici. Dhe pse duhet policia të kërkonte nga Emily pasuordet e telefonave të Gjojit? Po Gjoj Brenda është pyetur në lidhje me këtë moment? Është pyetur nga policia. Tani tjetër provë e rëndësishme është edhe laptopi, i cili ndodhet në duart e nënës. Si ka mundësi që nuk është marrë si provë laptopi deri tani? Nga komunikimet që kanë pasur me grupin hetimor, më kanë bërë me dije se kanë sekuestruar dy telefonat e Gjojit dhe ka filluar dhe ekspertimi i telefonave, hapje tabulateve telefonike dhe komunikimeve të Gjojit, dhe nuk e kanë parë të arsyeshme pjesën e laptopit, pasi kanë pasur komunikimet në telefon. Por laptopi është shumë i rëndësishëm, pasi tani e zotëron nëna e Gjojit, e cila ka në Kenya, në laptop ndodhen
të gjitha rrjetet sociale të Joy-t dhe janë të hapura. Të kanë qenë të sinkronizuara me telefonin, besoj. Patjetër, patjetër, dhe aty mund të zbulohen shumë prova të rëndësishme rreth ngjarjes të personave që Joy mund ketë pasur konflikte, po ashtu është i hapur edhe Gmaili i vajzës 22 vjeçare kenjane me Gmailin të cilin është hapur accounti i telefonit që përdorte Joy. Ky Gmail është i hapur në laptop dhe me një backup të Gmailit mund të sigurohen prova shumë të rëndësishme rreth zbarjes së ngjarjes së rënd. Okay, zoti Softa, si e shpjegoni faktin që deri tani kur kanë kaluar 8 muaj, ndoshta dhe më shumë, nga kjo ngjarje rënd ende nuk është vendosur drejtësi për shtetasen keniane? Me sa duket, grupi hetimor është ende në shqyrtim të gjithë të dhënave që ka dhe pret dhe dhënat të tjera të cilët mund vinë me kyrin e telefonit, tabulateve dhe pse jo dhe të antenave të lëvizse të këti telefoni dhe të personet të tjere që kanë pasur kontakt. Sepse të ndalosh një person dhe të bësh një gjykim, pa tjetër duhet të dënosh apo të gjykosh me bazën e proveve. 8 muaj janë shumë, por 8 muaj nuk janë dhe pak lidhur me një çështje, por kjo çështje është lidhur me një rreth caktuar njerëzish, pra nuk është shumë e zgjeruar, është lidhur me një rreth caktuar njerëzish dhe mënyra për të tetuar brenda këtij rrethi është më e lehtë. Unë mendoj se janë 4 faktorë. Mund të jenë marrëdhëniet dhe xhelosia, mund të jenë shfrytëzimi, mund të jetë përfshirja në një rrjet që kjo mund të jetë gjendur rastësisht apo e shtyr në këtë rrjet për aktivitet paligjshme ose mund të ketë pasur informacione për persona me rëndësi dhe për aktivitetin e tyre. Të gjitha këta duhet të krijojnë atë atmosferë kontrolluese të gjitha mjeteve të cilët kanë qenë komunikuese, duke filluar që nga aplikacionet që me të drejtë ngrihet ajo që themi laptopi, patjetër duhet të kqyret, sepse nëpërmjet kqyrjes së laptopit do të kishim mundësi të depërtonim në këto rrjete, por edhe nëse këta gjëra mungojnë, patjetër mund t'i drejtohemi serverëve të tyre, pra mund të drejtohet prokuroria, grupi hetimor, serverat, dhe mund të marrë informacione qoftë për WhatsAppin, qoftë për nuk e di, platforme që ka përdorur për të komunikuar nëpërmjet telefonit, sepse ka qenë e njëjta platformë që ka komunikuar dhe me nënën e saj. Pra, komunikimi, marja e nga serveri, për shkakuar dënat, ose rikthimi i gjendjes e telefonit në përmjet nëse është Android, pastaj platforma Android është me e thjeshtë për rikthimin e gjithë komunikimeve, të dënave, të telefonave, të mesajëve dhe gjithçka që ajo ka pasur në këtë periudhë. Pastaj është qyrja e telefonit për sa i përket të gjurmëve, sepse një telefon që është punuar pa tjetër, ka pasur dhe gjurmë të cilët mund të çojnë tek personat e dyshuar dhe këto janë pak a shumë ato që ne themi linjat të cilët duhet të ndimonin hetimin dhe hetimi duhet të ishte edhe më i shpejtë dhe më intensiv sepse është brenda një rrethi caktuar. Zoti Softa, ju besoj e keni ndjekur gjithashtu si të gjithë nëse i gjithë opinioni publik shqiptar ka qenë i përfshirë dhe i tronditur nga kjo ngjarje që ndodh në vendin tonë. Dhe ky nuk është në fakt dokumentari i parë që News 24 realizon. Kolegu Çelmeta se shtash e ka ndjekur nga afër këtë ngjarje që në kryeterës dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite ta ndjek atë. Dhe përmes këtyre dokumentareve të transmetuara në News 24 është hedhur dritë mbi atë mëngjes të hershëm, sepse gjithçka besohet të ketë ndodhur diku nga ora 3 mëngjesit deri në orën 6 të mëngjesit. Ju besoni që këto prova që janë zbardhur, publikuar përmes dokumentareve, nuk i ka ditur policia, prokuroria, pra institucionet ligjzbatuese në vendin tonë? Patjetër, strukturat e policisë apo të hetimit janë strukturat të cilët barten dhe janë nga profesionistë. Atëherë pse kjo vonesë, është e qëllimt kjo vonesë në gjykimin tuaj? Për shembull, kjo vajzë, shoqja e të ndjerës për fat të keq, e cila ka marrë pasuardet e telefonit, telefonave të saj, ka hyrë në telefon, as dihet se çfarë ka bërë aty brenda. Nuk mund të konsiderohet ajo si një person që ka prishur provat dhe ndaj saj të ketë një akuzë, ndoshta dhe jo fort të rënd, por që ta detyroja të qëndroja aty dhe të rrëfej çfarë ajo di. Ajo është personi parë që ka dieni lidhur me rrethanat, me ngjarjen dhe me dinamikën e ngjarjes. Dhe nëse provat e çojnë që ndryrja e saj
ka qenë deri tek prishja e provave, patjetër kjo do të ishte e ndaluar dhe do të ishte person nën hetim. Se pra, po, si e parashikon ligji, domethënë. Kjo është ideja, e parashikon. Po nëse ka, nëse ka të dhëna të indicie dhe dhëna të mjaftueshme, të cilët edhe një dyshimi, patjetër mund të ndaloj për shkak të mundësisë që edhe mund të largohet personi. Sepse ajo është rritur disa herë, thot Igli, dhe i ka qëndruar të njëjtës deklarat, pra ajo nuk tregon me pak fjalë, ajo nuk e tregon të vërtetën e kësaj historie. Apo jo, Igli, është kështu? Ndërkohë, në gjithë të periudhë, pra që nga momenti që ka dhënë dëshminë e parë, dhe nga disa dëshmi të tjera, sipas këtij dokumentari që ajo është edhe rrithirur, duhet kishte dhënë të mjaftueshme të paktën për momentin e parë për të pasur për fillimin e një procedure ndaj saj. Pra procedurë ndalimi, procedurë një qëndrimi, arrest në kushtet e banesës, paraqitje detyrueshme, sepse personi mund të largohet dhe pastaj është shumë e vështirë për të pasur një person i cili më është më afër dhe e lidh më afër me gjitha të historinë ngjarësh. Si e shpjegoni? Nëse ne themi që ka, nëse ne themi mund të kemi dyshime lidhur me atë që u that, atëherë un nuk kam asnjë të drejtë të shpreh dyshime lidhur me organin e hetimit. Por e vetmja gjë që më bën të dyshoj është fakti që një person që ishte në atë gjendje, pse duhet shkonte deri në Kenya dhe nuk u dha një ndihmë specializuar, qoftë duke pasur kujdestarinë e shtetit, sepse është një person i cili mbrapa kësaj të po e quajmë jo thjesht shëndeti, është një krim që do zbulonte patjetër një krim. E para është humane, sepse është një punojës i cili ka paguar taksat dhe është i punësuar në territorin shqiptar, si çdo qytetar me të gjitha drejtat e shqiptarëve. Por edhe për të ndihmuar hetimin duke, sepse ishte, do ishte prova e vetme, e drejt për drejt për të treguar çfarë kishte ndodhur. Edhe një pyetje tjetër. Nëse kjo gjë do t'i kishte dhënë kjo ndihmë, qoftë edhe në spitalet më specializuar jashtë vendit, por në kujdesarinë e shtetit, patjetër ne sot do i kishim, pak të mund ta kishim shpëtuar, ose mundet kishim arritur në një nivel komunikimi për të marrë të dhëna të cilët ajo i mori me vete. Si e shpjegoni faktin, zoti Softaj, që laptopi është ende në duart e nënës? 8 muaj pas ngjarjes, laptopi është ende në duart e nënës, ndodhet në Kenya. Si ka mundësi? Ne kemi pasur shumë ngjarje të cilat ndoshta s'kan pasur të njëjtën rëndësi dhe grupi i hetuesve ka udhëtuar, ka vajtur deri në vendin e huaj për t'i pasur këto kontakte. Dhe në 8 muaj nuk është gjetur kjo mundësi që një grup hetuesish të shkonte, të udhëtonte, të shkonte deri në Kenya për të pasur kontakte drejt për drejt. Qoftë me autoritetet e këtij vendi, qoftë me personat. Nuk kishte nevojë të shkonte deri në Kenya se e kishin këtu. Do me thënë, nëna u dhëtoj bashkë me të bijan për një kurim më të specializuar mjekësor, por kur e gjithë kjo ngjarje u zbulua, ishte ende këtu. Nëna, Joy, ishte në spital, në Shqipëri. Po flas lidhur me laptopin, nëse kjo laptop gjendet atje, dhe si mund... Laptopi ishte në Shqipëri gjithashtu. Edhe laptopi ishte në Shqipëri gjithashtu, e kam fjallën. E pa tere, kjo nuk mund të këte e quaj neglizhencë, është e pa imagjinueshme. Që tjetë një provë, dhe kjo provë të vazhdoj tjetë, dhe tjetë dhe në teritorin shqiptar, dhe mos kishte mundësi të sekuestronte, janë sekuestruar kamerat e një ambasade, që në fund punit ato kanë një status diplomatik, duhet ta kërkosh në vetë një procedurë, jo më për një person që bëhet fjalë për tjetrin, e cila do ishte totalisht në dispozicion drejtësisë për të zbuluar vrasjet e vajzës. Aq më tepër që e thotë që unë pres në pamat e nën, e cila thotë të paktën do të presha më e qetë në kuptimin që do të krijohet drejtësi. Dhe e vetme gjë që kërkon tashmë Shqipërisë është drejtësia, sepse ajo jetë hiku dhe asaj nuk mund të kthehet më fëmia, po duhet të kthehet drejtësia. Po, Igli? Ola, do të shtoja faktin që kjo ngjarje nuk është hetuar siç duat, dhe është hetuar me është neglizhuar me qëllim, e kam fjalën unë apo jo? Mendoj që kjo ngjarje është neglizhuar me qëllim, pasi të hetuar.